sono al lavoro qui. Lo vedo. Planet e ti për Prishtinën po dëshiron ti din edhe tuaj. Prendi questo programma, il mio programma. Guarda, gentilmente. Prego, grazie, grazie, l'abbiamo preso, ce lo vogliamo insieme. Grazie. Grazie mille. Grazie, arrivederci. Ciao. Ciao. E kur këta ushtarë të KFOR-it nuk duan të mësojnë, Selim Pacolli i drejtohet një shqiptari. Ja, na faj. Ha? I kemi iritu edhe njerëzit, bravo. Jo, jo. Por pati të interesuar në sheshin Nën Tereza për projektin e Pacollit. Si politika në qasë, mosë mund në ki besojnë kërkojnë e heqë, përshë? Kur të hu besime, të njerëzit e mirë besë vanuja. Përshë, sigur. Unë këtë kontest po du me të avon një program të temin. Shihe, kadal, kadal. Brenda këtyre fletëve, kandidati AKR-s po thotë se janë përfshirë zgjidhje për shumë probleme të Prishtinasve. Prishtina urbane, Prishtina pa mbeturina, Prishtina me trotore të lira, Prishtina me parkingje, Prishtina për territ e saj, Prishtina për rinin e saj dhe Prishtina për pensionistët e saj. Ndërkohë, votën për të bërë kryetari Prishtinës e kërkoi edhe Arber Vllahiu i AAK-s. Vllahiu tani të vizitoi disa nga nënat vetushqyese. Hallet dhe problemet e këtyre nënave të jetimave i parashtruam me zotin Arber Vllahiu dhe inshallah premtojmë, besojmë që do të kemi një zgjidhje. Kandidati AK-s u zotua se ka një plan edhe për këto nëna. Zgjidhja për to është se ne do të krijojmë një fond të posaçëm për nënat vetushqyese. Do të krijojmë fondin i cili do t'ju mundësoj atyre një jetë më të mirë, një mirë qenje. Pas tyre vizitoj dyqanet rreth rrugës Isa Kastrati. Ne jam në fakultet, okay. Edhe të në kuat, që ne vetë kom diplomu. Për këtë vajzë, Vllahiu nuk pati ndonjë premtim. E tek ky dyqan dha para në vend të premtimeve pasi që bleu pemë. Derisa këto vajza me veshje interesante po bënin fushat për një kandidati të LDK-s në sheshin Nën Tereza, Lumir Abdigjiku në muze tregonte për dëbëmat e Isa Mustafës në Prishtinë. A i bërje dhe një krasim me projektet e realizuara të Shpend Ahmetit. Me kundër kandidatin e ti, nga vetë vendosje, nuk u morë fort Arban Abrashi i LDK-s. Ky para kandidatve për asamble dhe parisë së partis, prezentoi programin e ti për urbanizmin e krye qytetit. Abrashi, pashtu, premtoi se do ndërtoj edhe rrug e Unaza.